Asgjë s'është rastësi, Jonida dhe Romeo nuk ndahen nga njëri tjetri as në karantinë. Jonida Maliqi dhe Romeo Veshaj ishin një nga çiftet më të pëlqyer nga publiku vitin e kaluar, lidhjet e cileve ishte çdo ditë në qendër të vëmendjes së mediave. Në fillim të këtij viti, Jonida pranoi publikisht ndarjen nga aktori e më pas edhe Romeo e konfirmoi. Mirë po, edhe pse të ndarë, një vendimi njëjti ka bërë bashkë dyshen, sepse si Jonida edhe Romeo kanë vendosur të ndryshojnë pamjen. Jonida Maliqi postoi një video ku tregonte modelin e ri të flokëve, të shkurta e me baluke, një model që i shkonte shumë. Ndërsa Romeo guxoi duke u qethur vetë, asgjë nuk është rastësi, shkruan aktori krah videos.